Godina e re kupshtit Ulberi në Tiranë mirëpret 180 vogëlush nga njësia numër 1. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia e theksoi se hapësirat e mëdha që kanë këto ndërtime bëjnë që të rriten kërkesat e prindërve që duan t'i çojnë fëmijët në kupshtet e çerdhe publike. Në fakt ishte një ndërtesë që ishte sa kuzhina, po gjitha minus një, ku praktikisht çat derë te rruga Lishe Fqeti Alidemi, vinte në kopsh, sa u detyruam ta mbyllim 2018-ën, gjetëm 3000 fëmijë që merrnin shërbime në kushte skandaloze, është po njëjta Tiranë. Dhe sot kemi 17.000. Edhe ka shumë qytetarë që thonë kryetar, por kur ka kaq shumë nevojë, shtoj akoma më shumë. Çështja është ta shtojmë, po duke rritur cilësinë. Velia ju shpreh se ka pasur rekord kërkesash për regjistrimin e fëmijëve, por prioritet do kenë familjet me ndihmë ekonomike. Fillimisht u jepet prioritet atyre që kanë ndihmë ekonomike. Prioriteti numër 2 i jepet familjeve me një prind. Pastaj prioriteti i jepet atyre që kanë pagat më të ulta. Kështu që mënyra se si regjistrimet automatikisht listohen në sistem, janë si pas tyre kriterve dhe pastaj kriteri i tretë është rroga. Kush i ka rrogat e larta, kush i ka mundësit edhe në privat, pavarësisht se sot publiku është bërë shumë më mirë se privati. Kopshti Ulberi pritet të inaugurohet brenda kësaj jave.